A e kanë të vështirë gratë mbi peshë të gjejnë rroba cilësore? Nëse jeni mbi peshë, mund të jetë vështirë të gjeni rroba që ju pëlqejnë me të cilat të ndiheni mirë. Tracy, një modele mbi peshë, thotë se sa herë duhet të blej rroba, ajo kthehet në sfidë për të. Ajo nuk pëlqen të zbuloj shumë nga trupi i saj. Kjo është edhe arsyeja pse shumë shpesh e ka të vështirë të gjejë rroba për masën e saj. Veshja e saj preferuar është një fustan i viteve 70, me të cilin ajo ndjehet shumë rahat. Është e vështirë kur blini rroba të cilësisë mirë dhe që i përshtaten trupit tuaj, veçanërisht kur jeni mbi peshë. Unë u qetësova kur pash të fustan të viteve 70 në një dyqan në një firëm në Los Angeles disa vite më parë, sepse ishte kaq i bukur dhe unik. Pronarja e dyqanit e kishte gjetur enkas për mua pasi më nje, sepse jetoj aty pranë dyqanit, ka thënë ajo. Modeli thotë se kjo është hera e parë që gjen diçka të përshtatshme për trupin e saj në një dyqan të cilësisë mirë, pasi ajo thuaj se asnjëherë nuk ka gjetur masën e saj dhe se gjithmonë është dashur të qep me porosi veshjet që i pëlqejnë. Një nga gjërat që kam dashur gjithmonë është të gjej diçka të gatshme që të më pëlqej, ka thënë ajo. Fatmirësisht, disa marka dhe designer më në fund kanë filluar të marrin njoftim dhe më shumë rroba po vjen në dispozicion mendje me mbi peshën dhe obezitetin.